Policia e Krujës ka arrestuar një person i cili kishte kultivuar 305 bim cannabis. Në pranga ka rënë Alfred Doçi, 27 vjeçari nga Thumana, kishte kultivuar bimet narkotike në fshatrat Dukagjiniri, Fush Thuman dhe Burnesh. Ndërko, policia ka vënë në hetim edhe shokun e të riut, pasi dyshohet se kishte pasur djeni për bimet narkotike, por nuk ka raportuar. Ndërko, vjojnë kontrolet për të zbuluar nëse Doçi kishte kultivuar edhe në vëndet të tjera cannabis si edhe për të identifikuar bashkëpunëtorët e ti.